Vazhdoni të jeni direkt, shikues të nderuar, me pamjet nga sheshi Skënderbeu, policia e Kosovës e cila po vazhdon të gjuaj gaz lotësjallës në drejtim të protestuesve, I ka zhvendosur dhe I ka larguar deri tek teatri kombëtar në fillim të sheshit, pothuajse në fillim të sheshit në Tereza, sepse shumica prej tyre janë larguar, po e sheni janë vendosur dy kordone të ndryshme të policisë, njëri në anën tjetër në fillim ku ishte dhe tjetri më afër protestuesve, derisa po e sheni që po shtohen vazhdimisht forcat e policisë së Kosovës, të cilat kanë rrethuar protestuesit, ndërkat që besoj që shumë shpejt do të kemi edhe gazetarin tonë në shkëlqim Hysenaj në linjë I cili gjendet aty shumë afër protestuesve, po sheni pra pamje që protestuesit duket se janë edhe të lënduar nga gazi lotësjallës, ka pasur edhe së paku një arrestim që e kemi parë në këto pamje nga policia e Kosovës, është duke provuar që t'i ofrohet ndihmë këtij protestuesi nga policia, po e sheni pra, është policia e Kosovës që është duke provuar ta largojë nga sheshi këtë protestues që me gjasë është shënduar nga gazi lotësjallës që është hedhur në drejtim të protestuesve nga policia. Do ta dëgjojmë se çfarë ka të thotë tani Dardan Molliçaj, I cili siç duket do t'i drejtohet masës.